Bregdeti i Durrësit nuk po frekuentohet as nga vizitorët ditorë. Paqëndrueshmëria e motit ka bërë që plazhi të duket i braktisur, njësoj si në dimër. Ngjashëm me ditë dimri, plazhi i Durrësit është zbrazur nga pushuesit. Maji me motë të paqëndrueshëm ka bërë që bregdetit t'i mungojnë vizitorët prej ditësh. Në plazh vështirë të shohësh pushues. Të vetmit që e shfrytëzojnë për ndonjë shëtitje, duket se janë vetë banorët e zonës. Edhe këta numrohen me gishtat e dorës, një situatë e pazakont për muajin që ndodhemi. Ndikuar nga moti i paqëndrueshëm, shoqëruar me ulje temperaturash, pushimi në bregdet nuk po shihet si alternativa më e pëlqyeshme. Krahas vizitorëve të plazhit, këtë muaj i kanë munguar edhe investimet. Via bregdetare nuk është pastruar nga leshterikët, ndërsa plugimi dhe dezinsektimi i brezit të rërës ende nuk është bërë. Kjo për shkak të motit të pafavorshëm. Kjo gjendje vonon përgatitjet, duke ndikuar në mbarvajtjen e sezonit turistik, i cili në këtë periudhë duhet të ishte gati për të pritur pushuesit e parë.